këtu ku fillojnë të lartësohen bishkët e Nemuna, shtrihet fshati më i madh i Kosovës, i Unik, i cili numëron më se 5700 banorë. Arsimtar në vendlindje, i jap gjuhën antare. Ishte një emocion i mirë, e kujtova atë kohë kur baba im kishte vetëm 35 vite. Kuvendet komunës i kemi përpara edhe disa aktivitete që zhvillohen gjatë vitit kalendarik, sidomos është dita shënimi i ditës së rrugëve. Zhvillimin e turizmit apo turizmit malor në veçanti, jashtëzakonisht ka potenciale të mëdha. Ai numri madh i kullave është vërtet dukshëm, sidomos më shumë se sfond. Ne kemi 492 nxënësa momentalisht, duke mos përfshi qerdhen edhe parashkollorët. Synin tonë për me zhduk Kosovën njënë.